koleg, se ti ju kom thirr se inspektorioti për menaxhimin e kohshve ka jep urdhën që ju më shku te firma Granitit, po dyshohet që ka diçka jo të rregullt atë, ka falsifikim dokumentave shumë sa në tjera. Pra, në rast se ka shkelje ose falsifikime, ju më ja jep gjobën e meritune, pra mos ja vali asnjë sen. Ani po nisëm na pra shef. Valla be koleg, edhe ky shefi nuk e di qysh po na çante do njerëz të rrezikshëm çështat. Valla gjithë çtu na rashti. Bile po thonë që ky Graniti ishte rrezikshëm, po gjaj inshallah pështojmë mbi ti. Po kom një edhe unë për to, në katën këtë. Po të këshyrëm tash. Hajde inshallah pështojmë. Inshallah i ka ki cenet në regullës, zvjen puna me konfisku na i sena me shku me polici. Mërrejtëm. Sa mirë po bëhëm blejt, lëmë jëmë për këta mjallë që po bëhët. Shëm mirë ha bëhët. Kusha bre? Kusha me këtë kërë? Vesh pak t'i lo. Mirë dita, t'jem t'mirë. Për shëndetje. Qa ju shiti rruga kështë, mëse keni përzi a borrin? Jo, a jeni Granit bashkullica jo? Bashaj, po? Jemi nga inspektorati këtu, kemi ardhë me i kontrolu, a i keni këtë senat në regull. A, po, më kanë kalzu që vinë inspektorati për mbrojtje në kofshve shtëpioke, po. Një pytje si fillim, qëfar lojt kofshve keni? A, kam shumë loje, që shpëmëndesh me po oferë me ma dhe kjo, kam bledë dhe më thonë që i maj për... Kush? Përveç bletëve dhe më thonë moj edhe pula, që përshien këtë, kam dhia, kam lëp, i kam edhe pak dera qëtash për qëtash, edhe për momentin s'kam tjera, apo menaj me marrë edhe tjera. Dhe tri granet, a i ki dokumentat për këtë kosh? Nëse nuk i kini dokumentat të të një, qysh ka menan lice... Apo menan kështë a i kam të regjistrume? Po. Se onë si jo merë nëherë me regjistreme, e kom pos bobën gjoll, a ju merë me këtë pun, po besa i kam. Për sa me rëndësia, ja? Dhe me thonë, boba jo ta kalion... është me rëndësi, sepse nëse nuk i keni dokumentat... Vesh pak, fajl vlashko që a puna? Kushe këta mërë? Ka në ordhë për inspektoriotit, po thojnë, me kontrolu koft e qa dion, qështu e kam pun. Kontrolu kafsh, që janë veteriner këta? Jo, kështë me i kontrolu shnetën e kafshë, për me i këshyra për i trajtojnë ana mire, a i kena të regjistru me, a kena licensa e qështë, për me i mojtë tu. A si kena në atë? I kena, qështë i kena, më s'fall pa lidhje. A në kanë thonë ba, u erdhe një inspektorat e kene hongër. I kena, burë, qështë i kena atje të dolopi ku i moj letratën e. I kena. Okay. A din që i kena, që është i kena? I kena, a din dje që e pastrajsha, që i fshisha ato... A beden? Po. Me vaj, se ishim bo pa fshi. Zotri, granet... Hajt qka që lupën atje. A mundemi me shku tek lupën, tek zhit, me i kontrolu... Na e na të verifiku krejt për momentin. Po, a i ki atë në shënem që gjithë dhe sa në regull të... Po, i kem shënem, po tash nuk e di so, a ka mos ma shumë, a mos ma pak. Nëse ki ma shumë, e si ke regjistru, ato kejt kanë mu konfisku dhe ke me marrë një dënim të meritum. Po thuj që muna më dënua? Qështë i ki dhonat për mua të? Sa bleti ka mënë si mas të e? Veç 5 sopa, 5 bletë. 5 sopa që unë as 5 nuk i kam, hajde këtë mikëshu. Afra. A përshe, që të ko blit, e dyta ko blit, rret pak, që unë jau të regaj vetë. E treta ko blit, e katërta
ko blit, a do lën kotra? Do me thon ti e pas ke shit njëra dhe nuk e e qështu që ke shit nuk. Hajde këta, jo se kom shit, gabemi. A ko që të nej blit? Jo. Jo s'pas ka. A ko që të nej blit? Jo. A ko që të nej blit? A ko që të nej blit? Dhe gjo zëtri. U dek a jetë blit, ta? Zëtri granet. U dek bleta. E ki të shkru me që nuk ki ti bleta veç 5 supa. Do me thon ti i ki edhe 3 ma shumë. Që i ka thunë mëre? Do me thonë, e pas kësë zhëru, biznisin pa i registru këtu. O, a ki këshu kë nuk shë e mira, apë mdukët? Kë kolega jetë? Kolegë, o, jemi të full për bletë, jo për koshire. A, për bletë ka kom të full, o, më falë se syzat. Ska o falë se ti e rritë atje në shtete, nuk e din që shkanë. Nuk, o, lidhe, a mujnë me shku me më shkullë të vëjtë me... Kutia? Shpejt, qëto nalë ti më shkullë në qëtë pushtë? Unë nuk preki me dorë që kjo kolega nëse do në me të një mu. Okej, okay, qa pëtani me kontrolu ta, qa pëtë dhija? Ljot, dhijit, po po, hajde shkojmë të dhijat, hajde me jaj shkojmë të dhijat, pse jo. Kushtët, ushqimi, pastërtia, gjitha këto... Qa e ka thua burë, qëfar pastërtie, kafsh janë këto? Nësë, kafsh, mirë po prej shtoj... E qa, nësë pëtani me ilonë me në autolarje me shua qa? Jo, ti me ilonë autolarje, jo, po të pak të më vendit tjeti pastruar. Vale, ma paq se që të ma paq e kam qëtë sen shpe, që ka dhe me dollë dhja? Mere, mere është të nëmërana, më stët. është e dyshëmt se qëra si të pëqele dera për dojnë me i kolik. Se përthu që s'pi pëqen këtë, a? E ushimi mirë, më nësë më përme. Jo, mere burë së smervesht i pej kovshë për më së një kosh. Qëre, veca ka lindë kjo, më s'mi pëqy veni s'kish lindë këtë. Qa, ke në regull. So kovshë e kiti të shkru me që i kanë dhia? Ne kem gjosh. Informacionin që është qigurt, se si në akon më ti më të kontrolu. Unë e di gjosht, njën, dy... Ja me qfar gjosht, i kam gjosht, i kam atë 3-4 copa. 3, 4, 4. Ashtë... Që të ti diçka, që tu të ti diçka son regull. Nga, mës me jo rajt, mës me jo rajt, par dje, që sa vokti, u kon shije, din jo. Edhe i ka rogë vetima, i ka vro 3 copa. A ke lajmru që për këtë rast? Po jo se shtetis na jep njëve porës, na një më sens, ja vlenë me lemru. Qa me ardhë, vish po vinë këtë televizionet, po bojnë, oh, po bojnë e emision atë, kërku shtens po na një mën. Dohet me lajmru, pa morë për asysh atë një mën shtetja ju, dohet me lajmru kësi raste. Shkruj edhe qëto kolegë, shkruj edhe qëto kolegë. E qa përshkruni, mës po danime më dënua qa? Jo, ta shkrim të lupë të dhe në fund na ta jopim të ftirën aty rezultatin. Qfar lupë e mëre burle, qfar lupë e më veti? Pas tërtia nivel, kolega. Pas tërtia të këdhjit është në nivel, ta shë këshyrim edhe të lupë. Hajde, hajde, të dili ashtë. Të mshelli se të po del dhja. Taj ma shkrun t'i dëne ma pet. A për Dani edhe lepë mi këshyra? Po, po. Ane, ane, qështë Dani, ja. Hajde, hajde, hajde djema. Qështu e këm shtollën e lepëve, hinim rana? Po. Qa ashtë? Kolegë. Kolega, mund është me hapë të shumë që e kam lupën do me thonë shumë poster, është sikur lupët e... Apo tutësha? Jo, s'po tutë. Ape vrenë qëfar lupët e poster, sikur lupët e ato shokolodat që i hanë një në qëtetë, asa milka. Zotri granet. Po? Sa lupi keni? Sa lupi keni? Që e këshërë një vetë, unë e se s'po në besani. Një omrana. Do me shkru në këto që i ke morë për shtetit, ka 500. Qyshysh? Ka 500 euro për lupë që na i keni apo? Po da. Po, grandi që ka qenë. Grandi po e ku morë për dëmat lupë. Po, po, këtu vetëm 3 lupë janë. 3 lupë janë? Shtu që gjobitësh... As dëllë në skotra? Po e ka qitë më shëtit edhe një e vloa, po e marët? 4-5 okay, është fjalla po... për 12. 12? Do me thënë, i ke... Do t'i kthesh para që i ke marrë nga grandi shtetit, plus 5.000 euro gjop. Shkruje kolek. Po i kom hargju ato pore, bur. Qfar 5.000 euro gjop? Nuk është është ke jona. 5.000 euro gjop për cilën ke bërë shkrejt ligjit. 5.000 euro plus mi këthy këtë porët, që i ke marrë prej për grandi, po. Po, po. Gjës shysh. A bedria juve ju ka qua? A kene shef bedrinjo? Po, po, bash bedrin. Bedria është që jo ka e për urnin me orët shtë. Po, po, po. A di një Bedrin që e një më pej shkollës fillore, shkollës mesme? Jo, nuk e dim na, nuk e kena vejt në erë për ty. Po. A i vesh në tha shkojt të që kë, e bedin edhe në erdhëm. Po, a, më Bedrin e kom po. Pos, e kom një of shkollë fillore të mesme, ka u stil e kom rej shuploka, për që ata ju ka quaj.
Kolegë mos harrojmë edhe pulat, se problemet personale tash nuk do. Alo, po do më jap gjoba edhe te pula ta? Hajde shkojmë te pulat. Hajde. Edhe te pulat. Çe, veç vazhda. Hajde te pulat shkojmë. Kolegë, po mundot me na ikë me na pështjell mua vetin, po ky. Po shihet, po shihet kolegë. Hajde, hajde etni. Etni se pulat i kanë. Çfarë dënime ka për pula? 18000 euro, po? Shumë të mëlloja, ma shumë se 18000 nëse ke bosh helje. Ma shumë, a, unë bona e gore ti po thu ma shumë se 18000 ani. Jo, bora që farë shkelje. Pik për një me eko. A një ani, që e në kontrolani, po po, lirisht. E pullat. Vej! Që dokumenta që lypët? Në gjerë e qatë prietore ti me syza? Kolik. Shkruje që ato që gjithë sanë në regull? Komplet, largohu ti tjetri, shka pusht. Ju lutëm, ju lutëm. Shkruje që atë, shkruje që atë që gjithë sa në regull. Kjo është kjo zgjedhja kjo. Ej, nuk ka zgjedhja për ty, kjo është të përzgjedhja për mu. Shkruje që atë që janë regull. Vazhdo, vazhdo në drejtin të kjerrit, vazhdo në drejtin të kjerrit. Do të pa ditën një gjykat për këtë veprim penal. Qështë e? A penolëm qëto, hinë mrena që atë të pulat? Mrena. Shalja derën, hajde kom. Kolegë, kolegë. Ej, le kolegën, hajde këta me mu. Mrena të kjerri, mrena të kjerri, le atë fletore tash. Vetëm të shruj në regull gjithë shka. Po, në regull gjithë shka, do më thonë. Fenomenal, me bo atë, fenomenal edhe një yllë me bo. Pëp të kjerri. A di shysh këtë kolegën të aprujo nesër. Dhe i nesër e koqë atë tullet, merirë. Hajde rruga e morë. Kanë qa bëj, rruga e morë. Ejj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 j
Isëm të e gjallë mu. Ajt, mira, mira, mira bënë e punën. Këto leja derën shef dhe nesër, letë merë e mirë, nesër delë më njësë, e qanë që atje e lenë të, të shëbaptoria që është të dhe. E ata fusë me dera që të natën. Me dera? Jo, pësit dhe krejtë kjo, kjo rritë, linder rritë kjo në qytetë, s'ka një asë e rëtë romë. Lene erë të pullat, që duran pullat. A di qysh, ma vënë e qanë të derat, leja dhe njatë 5 urë që të. Jam një ashtë. Ta është këna vendosë mi u këthy asoj që mi u beqen juve mas shumë t'i ngërdoj që është puna. Dhe më donë me punu. Rujë se në hunë ma shtine. Kush me punu? A, kush me punu? Ju t'i këne me punu. Gani këtë mirë. Ta është arsye pëse po du me punu është se një pjesë o borrit po besaj është Elonën Cash. Na kena t'punu me këtë firmën, këtë komplet këtë o borrin e kena shumë fenomenal. Është shumë me plan. Po është një pjesë që nuk ka fort kuptim. Po mëni me po që t'shpin që të. Dhe me dhone e ka një dalje, shtu që si del drejt nga ardhë, me her e kena mshel, shtu që tash mas edhe ka me dalë update i ri, dhe me dhone update i që ka me dalë në fund që ti mujet, ka me pos serra dhe ka me pos kopshtari, shtu që për me pos ma shumë më bërë që ke shpi, kena me bo komplet që t'gardhë me ri bo apet, edhe me dekoru edhe krejt ato gjona tjera që avin, që taj kur del update i me pos venku me lon serra ose këto gjona tjera. Kështu që ta është pejhina me rem, pej prishëm, prej që të dikon, prej që toj pjanisi me prish, edhe drut për najruj ka dhe dru, kështu që s'ka ka kesh, një ma kush me i prish. Gjys gati om të këtë. Në këtë gjysën e druve i rumpo, pej prishëm që to ka dal dole, e tani për vazhdojna me punë. Arsye pse kom vazhdu alo me video pare se me dal update i ri, që jo kom thonë është se update i del në fund mujt, edhe e pelyp një shumë lojën, kështu që mës me nejt periud gati pa bo video me këtë lojë. Tham vazhdojmë edhe një dy video ose një video tjetër mas që saj e bëna. Punoni djemë, ideja është kështu. Deri sa del update i ri e mas a nej bëjna regulesht kur del edhe update i ri, deri sa të bëjna bajat. Të që më pimledhe që të drut, nëse një planin djemë jo najkosh që spritan. Punoni djemë jo. E ti që përbën ti shefa. I që të përledzoj pak. Pimledhe që të dru shvejt e shvejt. Edhe dojna me punu pak se e kom vrejt që pjo pëlqen me po punën. Atit e kena bo një video një orëshe. Ekstrem shumë e keni këshyra dhe
keni lyp shumë ma shumë. Jënë bërë ma shumë se njimi komente në atë video që keni lyp ma shumë video me atë loj edhe bashkë ashtu me punu si atë. Do që ta shë me lojnë ashtu drutë që të, se na duhen shumë shpejt. Edhe dhe nështë ta shkojnë a mi ble, ose edhe që ta shkojnë e proj shorën që mi prej dhe dru, për me mujtë me punu gardin e ri. Jam që të kur të ledhë në sa ma mirë, që të ku jam mëne. Edhe shka një këgja gjë, na vynë këgja dhe bërë, edhe ta shkina mu lidhë edhe me këtë pjesën e pyllit këtë. Që ashtë të kush, drejt më nëho që tash, mësë jahë e qesh. Qënë drejt jam. Okej, për shkoj për marë shorën, dy shorëra shpejt, vi këtë, prej nga dru e shohë ma javlin me prej, ma se veç pare kena tash. Merë dhe benzinë, sara. Edhe kena me shku, po, më ndodhë që kena me shku edhe me blej dru, se nështë ta lypën shëmë, s'po di sa. Sa kanë me nabit. Okej, shorëra e por e morëm. Njëndën shorë. Edhe shorën tjetër që besa është jo që këtë kareja. Valoj, kush kësha thonë me zgatë edhe pak, dhe që të morë me për. Pret vi edhe një tregaj, pret. Mire ki, që të ishkon të aman kranet, se shumë ngësht. Qeqe, vishë ti marrë, te marrë, ka që da benzin me viti. Mës të lopa me. Unë e kësha bo dhe që të. Pas ka nevoja me shku me mush dhe benzin, dhe kontra që janë hargju. A e prishim shto, hajde e prishim. Pret, që po vite këshyri. Më të vesëm shefin e firmës. Pranorin e firmës. Okej, erda. Te losh të kjerën. Ku jeni marrë jo? Hajde këtu nalë. U mare vu. Të kjerët. Të nalë. Hajde këtu në fillem të hymjes. E jo, po tu krejt me shtia. Jo, se s'gjënohet shumë. Qërë, që po mirë, hajde adesh të që t'ja syni, gutë. A po lyp sera me bo, sera t'lypim venë, bo. Qërë, që drejtim që shtë vëranet për shkën krejt, super, qërë. A një shka, po mëse the këtë gordin që, let me t'si parking këtu, se më pëlqen që këj parkingu, që kur t'hina më do kërët. A më bëne, ashtë të sprish pun, edhe pse na del pun pak ma shumë. Pa më shumë pun kush del, unë kësha thonë ma shkërt me bo. Shumë dru lyp tani. Jo. Jes, lip shëm, slip shëm dru. Ka 4 dru, mdo këti lip një kështë. Ajde te provaj pro, te shohëm sa më në mi kry me te dru. Po shkojnë akon për dhem. Ajde lidh mirë këtë te kuajt. Po mirë. 4 copa një, te dru, 2 copa i bërë. Okej, s'pëllep ka shëm. Qepi qes edhe shorën. Po punojmë, dojna mi prej dhe lista po jo shëm, se shkjo për dhe mirë. Se ke lidh mirë. Muhammed, ajde një mam ti mu, se e kry kusha ato vetë. Joja, mira, super, vetë e lashtë qështu. E morëm edhe këto. Ku je? E murëshëm, të qështu jem. A më ngëm që të pëllë, më zgabëm e prish, ta drutë shumë trosh, më si prish, ta ma të hodë bënë. A për vrenë të drutë që janë shumë trosh. Më si prej ata. Kjurish. Qa ashtu, që ta të hodë ti të prej. Okej. Të që ta shkojnë edhe blejmë në isen. Blejmë në isë një kështë në qëkullot në isen. I shka për, a e kom botë tërënëm për. Okej, ka dalë dole. A i ki dy shara e vish një? Dyat, as pisha. As pisha qa? Jo, lëta shë posh. Okej, ti për ti qes edhe njerë sta drut që vish i kena, dikona kena drut pa lumat, i kena dhe të blet për ndokët. A më jo shëm? Shëm pak janë. Ledhe qa do mirë kush, më se lena i kërë në dalash. Kur dele e update i ri me serra me këto, garant që to kena me shti, me bo do më thonë venin për to, edhe besoj ka më dok mirë. Ti nga rka ishi të se. Ja mira granet ma mirë s'monet më lidhë. A pravo me që ma nalt, me që, me e, zdi me që e qëndu. Dyrta? Jo, që ato që ull ma posht një abe, vrejnë? Po dyrt janë, dyrt janë. Po s'ka nevoj për dyra atje, po që ta një dhe venin. Unë s'kisha thonë që ka nevoj dyra atje. Që, ma mirë, unë po tham se... Le, kur dollim për gjyëti që atë jep se jo. A di shysh djem, nëse me dru të shumë, sa e ka i ban, unë ati të nkohen me dru, hajt. Unë veç për i qaj, drejt. Dhe shta me shku me blej dhe, po ma mirë mës me blej. Punojnë apa. Na u shijet hajnë me se. Projekti është tryrë me sukses, ta një vetëm drut. Okej, okay, kush. A që në kusha okay. Bëjmë dru ti im ledh. Veç më si prej, shta lisat e trosht të shëm tje shëmë. Gjëna me prej. Që shta të hulltit që adhën i prej pëp. Mira. Sa letën që t'loj me prej lisa kundrej forestit për shambull që dush me rok një shën herë. Këto vish e prej, direkt e prej. Loj adhë forest, nëse nuk e dija e kumë përmen, ka pos me doll në majt vitit kalum.
e kanë shty për 8 orë. Okej, okay, e shtetën për 8 orë, mu nuk më bike kaj, se që atë periud maj se kom pas plan me bosh shumë vetja, kështu që tha isha ma mirë se del 8 orë. Tash e kanë shty prej 8 orit, 2023, në dokët në shkurt del tash, nëse se shty në alë. Da ma mirë. Nuk pas kanë shty, shumë. Ama një sen që e këshim bo, e këshim caktu shmimin me kontrolët euro, në më nësë kom e kanë shumë shtrajt jo ja dhe forest. Aja ljoj është tepër. Jo, 30 u kanë gjithë, po kom prit që kom e kanë 60, Boss trailer apo do këtë loj shumë e furt. Po dhe nishë u konë e mirë. Nishë u konë fantazi. Po kjo e pëpritët me konë ekstrem loj e furt. Edhe me grafika edhe me krejt. O nishë e drut, vesh prej nishtë. Pe prej edhe një qëtoj së të së pëm pëlqen fërt. Rastesh nëse e gjeni na i blet në përdru ka zëni. Se na vyn. Vatri. Po të vatrë gjysa. Po. Tani e dekoroj me naj lullja di shkatë venin. Qa ka naj sen që mundet me naj vyt me blej për këtë, a naj vyn me shku me blej naj sen? Mirë. Qëta në mjë gjyë? Jo, qëta dhët me shku këto të benzen me i mush full kontat. Ishin hargju shumica. Edhe da shap i hargjojmë, qëta sh? Ola, unë kësha thonë me blej nëse... Masinë do. Dan, vesh preni dru, mos i çani atje hiç. Vesh preni dru, jo. Un bashkoj shpejt pe mushi këto me benzin. Ça thën kush te më? Ne kemi një masinë shpejt kështu. Edhe një tjetër amonon valla për tjera herë na. Shpejt. Prec po dia me mor për marr çit xhipin tjetër. A kena bllëllë çit xhipin e zi, se ne era kena pa shit, që kena postën në port, po sot na vyti për vetën me role e blejtëm. Për inspektorat. Student mosht asnë s'po na vyjt anë, për shkejt i maraku tjera. Që t'gjep e kam favorit këtë loj, shumë dogët fantazi. Knosh në të vëzdi qëto. U shikne për mas ki dru sa t'dush. Pa t'prejme në toki ki. Qëre? Shko prume ti mune i prejme. Ej, o keng. Pa dhe kjo punë është. Ta s'po në loj me shku po shtesh i kopën prej qëtë direkt. Që t'mire ko loja që mundesh me kopë sene prej largë. Ose për shembull, qysh jam që të, veç më imi abo Alexa, turn on the light. Edhe pej largu të elshen. Nashta e keni po të video kushës që e kena bo edhe të kënë një video me role. Edhe ato u konë një teme mirë. Okej, okay, përshkojnë atash shpejt për mushi që të. A e kojmë të mësht edhe këto. Edhe kjo full është në vëtë e mësht. Po e kena 1000 litra të mësht. E kena mush fund video s'kallume. Shkojmë shpejt. Po ta kom prej një drut. Njyra po blen? Qyshta? Njyra po blen? Qfore na vim për qatë gard? Po qfore dushte, qfore damili. Në një të kaft, ti shka të mirë, i kam dëtru me dhe të kafta për gorda. Kështë që përshka i përmarë në një. Po nësë pas në pas nevoj, shqyshër që ma kujtove punë në gjyrës, të për këto përmë isha mi mushni me drejt për qatë i tonkut. Që ti ishe e kena në bërë, 1000 litra i kena ato, me veti. O, një me. Ka dojnë për me një kejtë. Me t'lire kena morë. Me t'lire, zë da shumim shkjubi. Aba hajtë, s'ko lidhe, po dollëm pak. Qëto i kena dhe njyra që janë me tepre. Qëto veni për me blenë njyra është qëto. I kam dy njyrat rume, kështë që për i blejt dyat. Load, buy, një herë, edhe një herë. Shku në paret. Tri herë në fakt për blejt njëjtë njyrë, se qa është në vynë. Për të natgard. Kjo ka 20 herë bënë më përdor. Edhe që tjetërën të kaft. Okej, okay, ta është kena qëto njyra. Në. Mos ja qëtë këto drut, vesh. Kush ja qiti, bre? Zdi ja moj me shti mrena qëto, zdi ja leja në luja. Jo, kush ja qiti, se po shpif për mu. A e mure masinën e druve? A me blen jo? Okej, hajtë se arrova. Po blen jo të shpejt. Që do jam, shte që be blen a dhe njo? Luxury. Jo që si të njejt, janë tjetër. Po, tren. O, qa traktor për presën bre se po na vim për pun? Traktori ka me kon ndryshim i madhi lojës. Besoj ka mja vlejt shem. T'kish bo me qelë GP-kon bre, pëse zban me qelë GP-kon këtë lojnë me. Shumë i kish ku lojës me bo me qelë GP-kon. Qa po dhun jo? E qaj ma për masë. Po, me shti sene, pse ja? Nda, kështë... Te këto remarkjo qaj janë, bën me qelë pak. Pa, ato ashtu kështë të qelë ta janë.
Bon, mos na nevojë të ndrunkush. Okej, mos e çetni ato kur të vijon i shes. Po po, mos tani. Edhe ne përshi do të më punua. Valla që dani më pagu, qysh dani, që dani ave baj pushem, po edhe për rrug vat pushem. Aja valla që të se këna bon. Opa, mas jo mor dhe i që të... Qere granit, si të këna si të komen të ti, aja me ditja paguet. Nuk e dhjo, në tash aja një shia pura. Kujt pola për këtë pusat. Jo, na i na mor vesh kur kryet puna, mu kryet edhe pagesa. Jo, nësë jo mor vesh. Na me dit, se këna bu këtë rumë. Ti smer vesh, bro. Ani si na mor vesh kërgjë, mëni me shku ka shpija, le ne krejt punën. Na këtë rumë si e mor vesh, na i na mor vesh me dit. Ja, ja, ja. Që sa dit punojmë, qash dit paguem. Ani. A i ka më mporet atë, për pagesë. Ma shkëti, a po punoj unë atë? Nga, nga, a i ka më mporet unë për pagesë, a i kitë. A i ka më ne pushkën atë? Mas e veshë një sa, për shkaj për mushre të pumpa e benzinës të... Mas e njës mush me shku të pumpa e benzinës me mushë ato. Bala po, mas i tash jëm njës të mëj me shku. Graneta, e ki pumpën e benzinës nga që ato? Po. Ani, mush ishë ato. Mas e veshë jë njës, ha? Mas e veshë jë njës. Mas e veshë jë. Ajde, shkojna me first person të shohën pak. Qire sa po kështen litra se prom ka të vejt e mesha. Po mi që u liru valla pak. Okej, okay, hajde dalëm. Kër po liruet, po liruet, fort një cent. Një cent. A kër përshtrajtojnë 50 cent. E po, kështu e ka. Valla që tash për ju dhe ke që u kon me po s'ker. Tash e një një vjet goti për bot. Fix goti një vjet. Në pandemi u kon mirë. Pandemi s'pë s'pë mojnë men. Po, mjaftu shumë po drogush. Qështë dhe? Në naft. Me aftu shumë drun ka dhe kush. Po pa, u kryj me drun, vesh nga li këtër. Qta shvijo në atë janë? Ky pët presim. Okej, okay. Vënë nga dhe pak, sa ti mush ishtu. A dhe kush zhumi me arna? No problem. Jo, jo, jo. A e për mu gjit me arna? Ma, ma, ma. Ma, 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 mu se zhumi se tani met me dekën. Me bu me dek dhe. E, dhe që kjami. O, e ka vështet e ndjerë kështë, që këtë gjumë. Po me një pënkjarra kjo më një vetë. Po, plumat kanë me. Që për njësna me këto. Ma, ma, ma. Po mikë, që po mikë. Ma bre, ma bre. Rika, u shkap. Me nuk ta shërën e kap, vëlla. Okej, okay, shkojnë ata shte këta djend. Po shkojnë me nja me gjujta na i sen. A, more e kësi? Qa, gjyra, po. Dy loje po morë. Dy të kafta, ta ti vendes të la ma mirë. Ty dojnë a me kallon. Okej, okay, okej. Okay. Kja gardi e të u bo me plan tonin, kështë që dojna me talon t'y ndur. Mriva, ku për shpejt, mriva, djem. I ku mrat i ka shkërt. Qështë? Hajde e këshirin gjyrat. Qëtë dy t'kafta, që kjo e një laj. Uje, uje, uje. Edhe që kjo e një laj. Apo da ma mbëll. Okej, që pravo edhe tjetërën. Oh, nice. Pre, qëre tjetërën? Hajde. Ose që shtëm. Ma mirë... Dyat mirë për më dopen. Ma e mirë qëka e djatha, për më dopen. Valojëm pëllëm qëke e majta. Hajde e qesë me vot. Hajde. Muhamedi për të majta vish pak, pritë të te lojnë anë janë. Muhamedi e majta, kështë që e në vota jam e bën fitusin. E, publiko? Kushën këna vengu, kushën këna vengu. Po për zdo rajtë shkru në dojnë në komend cëllën e shkru. Kusha cëlla ka thonë. Që t'ja drut? Rruku, grësht rruku, i ka t'je. Ani? Ta dzigliti hunën. Unë ta dzigliti... Se pas nari load. Dull djeli, dull djeli, ani si me doll. Vetëm hajde këtu granit që ka me shpi, si kombinohet. O, a pëshe që që ka menu kusha, mu kombinu me shpi. Ku i keni lon drut të burë. A t'ja? Drut... Po. Vani. Ishola i ke bleshte. A, po kontribujmë bashkë që shim tu. Po, po, ta është liresht. Mësem shelë qëto, mësem shelë qëto që e la shelë. Se kalujnë a ma shkurë tani për anej. A të përqej matematika. Po më përqej, po më përqej shumë matematika. A përqej që shë logarita më për me i këtë ma shkurë. Valoj, ma mirë, se sot që e ke logarit kur heq. Kur se kom logarit ma mirë, a? Ja, kur heq, që kusha se ka logarit këtë pun heq. Që edhe kusha se ka logarit kë.
A që anës spota me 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 logaritë e këllon me 2. Pa, ma në bëllë, kam bujt me konë që kja, se po duket pak si kushe. Jo, thash, unë qatë zizën dhe në odja. Ja, ja. Vetëm gjyra atje kur u ble, nga njëre që u ble, kam bujt vetëm pak. Veç pak, a s'kona të shkanë drutë odja, pëse e rajtët vetëm? Jo, bre, ta mom që, edhe dy veç. A ne kryesh, ja, hajtë thëmë pëta shka me shku në fund, plus të. Ato dyrë kena mujt me bëna një gjyrë tjetër, qyri dush. Dyrë të bardha i bëjna. E pse të bardha jo të ziza? A thup se, edhe një pak druna vynë, edhe 4 druna vynë. Ja me për 4 mësë. Prej i lesë cilën dush, një opeshtimet mleve preje. Prejt, o ne prej, o ne prej, prejt se përshon një prej. Shkësht të spëdo këtë adekuat. O kem drunë në për tokë, bëjt. Ja, ja, leti drunë në për tokë. Lele të rëzot, ka dalë dole, qëre që që, op, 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 op. Ka dalë dole, a shpejt zivish. Veç dy ka kanë mejta. Veç edhe nikse ka kanë mejta. Ah, unaj. Si vinë shumë dru. Veç edhe tri dru. Tri të rosa. Okej, okej. Edhe një vërani dhe... ma mirë, shtash më pëlqenë ma shumë shumë bëhë këtë të kja shpia. Ja, ja, u zhenu u borë, u borë gjigant. Okay. Zhenu, bo... U bo bob. Shka dha ne i bëje ne Gordon, që dha ne e kini lën pa bo. A ne i ka parkingu. A ne i ka parkingu bëne me të bordë. A dhe një mëm një tësh, ti paketojmë shtë sene. E bordën e kitë të pullat atje. Për ne kërën qëtë, e, Mamet, për ne dhe qëtë, se na vinë mi paketu sene. A e mure e sharrën, ose këtot? Jepi, ka dera për e na pravo. Mirë që e lam qabir. Që e la kusha, mës tja, hupi merita. Eto dhe paket. Veç të. Që që shponohet këtë? Veç të ranisi ma mirë qëtë. Tak. Qa bu mëre. Tak. E edhe qëtë e lëna. Kuje, kje, kuje, je. Që e vëllë qëtë të bëvedit, e? Në që vëllë qëtë me ty të bëvedit. Edhe tja, e vënëm të bëvedit. Me ty bire. A, ej, ej. A, shkot me të bë. Ama qëto, tak, qërë sa mirë, da? Tako da. Tri copa, a bë një minjës, bëj ka një minjë tri copa. Ku the ka në gjyrë të borë granit? Te pullat atje. Te ferma, kopën me pullat që abiten. Një ven. Le që aty, ku ti granit, le se nuk zem ven që aty, hec groj. Jasa, së të së zem ven, mina. A hypum. A e shkojmë i qojmë atje i palojmë, e vime në gjyrë së më dhe qëto me të borë. Ka dal dal. Ti morëm edhe shtë njyra që të më stilojmë. Në me sa pulla i kena. Sa pulla i kem? Pulla shumë pak. Kejt kofti i kena pak që mësë me nga bloku loja. Hajde shtë ti palojmë njyra që pejtë shpejt u të rava. Jo me herët ka ka veç 2 ura. Ka pepidore, mund është me kop. Në me grane sa shpia i kena? 3 shpia. Edhe njënën halos dhja e kom ka zunë vetë jë mirë. Shtë që e kena pa bo. Edhe garozën. Hajde ku shbane bardë shtë të shë? Bën e bardh kush? Ane mame... Ja u zdrita. A bravo, edhe një e ki. Qa do pëtash ka meri bom dhe këtë. Vishajt s'ko lidhe. Jo, mire, super. Qërë ta është ta venin e kena këtë, vish ato dyrë shkam shëllim, Mamet. Shëm e kena shtiru venin ta mën me bona i far bosh të mirë këtë. Kur del update i ri. Që të shpinë shtë, nuk e di akum të regu më video. Shëm e sigur. Qërë ta mën... Edhe venin super shtë, a? Për boshë. Po da, edhe këtu të blejt e kena bo fenomenal, vish i shola dolin do lullet tjera me update 3. Kush, që shtu kontat, një ma mi palu shtu, që fse da me një mudi shka. Po vetëm ti luj dyrë. Që ma me do mpil shaj poshti, nisja pale i renqa do të shaj e nalë që. Okej, okay, edhe këtu i lëna, që shtu, ullem. Edhe garajën om dhe këtë qau ke tregu mirë. Edhe garozhëm zdia kom të regu, është moderne. Êshtë i farë loj moderne, mundet e me flyturu. Ja me flyturu s'mundet, po e kena bo, dyqysh nuk shka për ferm heq, aja me bo... S'pudin gëto, o me po, sa ato i shkon shumë moderne. Që do në gjyra prej të një ven ma mirë për to. Që do në qesho veni për në gjyra. Okej. A te vroj një lup? Vroj dy lup. A më shka blejt rita në. Hehehe, se po ta seriosisht e mësë përshkam për i me. Hajde një. Allo e shkoj. Pëp me mu, shkojmë të shohëm që ato që... që thami ja u tregu. Shumë përgjithsi,
shumë është me plan dishë shpirma, gjithë është e në fenomenal. Edhe që ndryshim që e bom qëto, apo dukush me bosti me hymje, a me lonë qelë që është njerë për njerë. Njerë për njerë kësha thonë që shtë të anë edhe kësha thonë qelë se ta e dina ma sakë që është në dërët me rrëthë ku. Po na njerë për njerë mujna me lonë qelë, shtë të anë e dina ma sakë që është mujna me rrëthë ku. Apo, veç që të pas ka nevoj që ke shpimi, apo prej ku jam të shkelën, kësherëm një mu, deri që knej si kur të blet dhe lula, po lupin shumë dru, a e bojmë veç projektin? Jo be shkojmë blim dru, hajtë që unë shkojmë blim, hajtë mërë nëjme ato tjerat. Hajtë shkojmë blim, prejtë pro shkojmë a i qesëm, që tu, kaktusa, heart leaf, që e në qëtu? Okej, veç këta i morë kush? Okej. Okay. Bane me plan, do më dhonë një vend, një por. Uku, sa frigoriferi ko ka këtu, pritë e mani për këllic. Frigoriferi, aha. Edhe një loj tjetër bane knej kush, tri ti bëjmë, tri. Largove që pak se ku jeti, s'po me e shesë. Qa është, pak ma largë, që i të shumë gacë ato. Nuk po ban. Ban. Ban, era i strefja? Jo, ban, si për kameliman. Shtrande pas na bo katastrof. Kuku, ma mirë më steshoj njerëzit. Mergo ka kon. Ma shtrande veç lëvesh. E, që shkabot për kolica atje? Me cë. Veç dhe ishte granet, mos shka ma nej. A ne, po. Ose që dan këto, po këto është puna që. Ola veç me dype, po, mire ki me. As tris pi bojmë knej, si shumë po bojmë. Bojnë edhe njo që atë në fund. Po nuk po bojnë, është. Ma zbof, le pro, ama jo, ja. Hajt që atë, po qite si në mes që do ku jam mëne qite. Hajt vesht mu ishe me qit. U cëlla ka ja, jena, po që okay. Tjetër, ha? Që ka vëtë? Para fundit. Që ka varë me. E kon e fara amrët interesant. E këse tipë ka këtë në pëngu mbëve. Qekush, amir, fenomenaj. Edhe njot njejt që knej. Na vyn që mend kena, metal kena më dëket. Pa? Vesh drua. Duhet, po, që mend kena, metal ka dë, po ju shëm. Të këshurëm, ka dy pivy ka metal. Okej, shkojna me që parë. Që shpo tërka, filodendron, okej, spenjë. Të hardware, ja? Hardware story, po. Pre që na vyn, okej, po shkojnë për morëm që ato sene që i kem, taj. Kusha dhe pak që ato pëm dove dhët me shtu që e lam pak shkurt. Dhe im fond të burrit. A zbaj ka që ke puno? Ku? Që ato dhe im fond të burrit. Pe marrë qëta betoni. So beton a vyti kush? Vesh një 50 që ato e marrë. Metal vit 7 i kena qëtoj. Pas kena argju do më dhëm dhët me blejmë metal. Pre qëta është kam zonë asak so me na blejmë. Ja kush s'ki nevoj. Më smerë ma shumë. Metal s'ka? 7 ka në veç. A e mure? Po, pre traga i sona vyn. Vesh pak se qëto po du me prish, beld. Kusha me qëto këtu punu, po nuk i delke. Spas ka faj se po bleshka. Po nashta e dandi qysh. Përshene qysh po del shtran. Ha, koti e kam. Hajde ma qëto. Jas pe lejga shvija heq. U sa në gjyrën e pasit blesh të jasht e keni leon. Po, ato i nga kanë metë për njerë tjetëra. Dru po blej, kogja po blej. Veç pak ush. Qa thonë mirë, a granet po, të edin. Po blej $500, dru. Anani, pa qa dushti. Tha, dru pi blej me $500? Të divë, $32, të druna. Menzi. Edhe katastrof, dru. Ma mire pota ma heret, për zdi qa u votash. Pret kush, se shtopa e po mirë, se lo. Okej, okay, është. Metal sa ju duhet? Sot ko. Metal meri 50, s'ko lidi. Shtrajt kushtan, 500 kushtan. S'ko lidi, një opë morën që si edhe për 2 vjetë. Okej, hajtë e mire vëna kush. E shytën, mu isha edhe një me qita diqka, për s'ku ben. Okej. Okay. Ja, zbaj ka sen më këni. Kadal, betonin aja qite kush? Jo, a? Jo, qëtja te. Qepja qes, po besaj po del, ka? Unja qita metalin. Okej. Okay. A dull? Po del, sa dush. Jo. Okej, okay. 50 vesh po 3, me. Vesh 3, 4 copa i kryti. Okej. Okay. A qëta pelo qëtë mujsh. Këtë skurgjës po va me lëshu qëtë kush. Qëtë që s'pon alen me bo lullin. Këtë nashta
E kam bo... Si glesh diçka, ose është pej strejës anë e shanë. Po bëna e shanë që është të diçka. Okej, dhe i sa të vjen me Mehmeti për shkojnë atë qitë shpi, se s'pa kam kujtojë të ajo këmë tregu. A një shpi që e këna ndërtu gjatë një live streamit, po për mdojët jau pas në tregu, se që ta është të folë për më kujtojët. Hajtë ku shaja krej dritat, se nashta se kam po me dritat. Shaja krej dritat ku isha pa që. Me dritat do këtë këgja mirë, mas e dhe të boter, ose vran. Këgja shpi e mirë, e këna ndërtu kështu krejt vetë, jo loja që ta bënd gajsh me puna vete, këna bo dhe në ka dollë fantazi. Hajde Mohamed, më subën është është. Veshem të i palu drut. Okej, okay, vesh palu i drut. Qërë në Samir do këtë me drita. Por vesh kësa e kena, hajde shëj drita të dhe këtu të garoja. Ta, ku sa drita këta. Kja është të për hajtek. Kja është garoj, komplet pa plan, nuk e dim se e këna po, po qështë në ka dojnë moderne. Jo mos i vazhë në drita, do të me kursu rrimen. Po me kursu. Na vynë. Jo me kursu, po me kursu. Me kursu, hajde. Me kursu. Me kursu. Qërne, ku po moderne, okej, okay, hej. Edhe kështë në qëfar dizajnë një ko. Merë, me domje, me qdomje, me nishtë në sene i ko. Edhe kusha ka mujtë që të dritë me nëshu edhe qëto, po nejse. Në ashtë asik kun po? Po, po, si ke po. Në ashtë asik. Qoj Samir do këtë komplet me dy shpijat, është fenomenal. Këtës brellin të nëshu. Kena punu me shumë, kena punu shumë që të firmë. Në rrenqë kena punu shumë, edhe jena të vazhdu halo me punu, që me këtë ndryshimin e ri. Në ashtë ta nuk është për fundimtare, se pa dole update i ri, së punë me kry planin qëtë. Këtë me matematika e kon? Patën pe dekorojmë pa. Ku tha me matematikë? 4-tin kata, 3-tin, sa për bjenë. E që është klas, aja banka? Po. Në zdia casual, zdia i pa krejtë. Dëmonë, 4-tin matnallë të këna bon një shkollë, private. Masi këto rrenë simulatori e një farë si ka tërnë, e këna bo që të si shkollë për nëzonsa, matematika 2 plus 2 bravar 5, edhe bonka t'i kena, karrika s'kena mujtë me shtu së spalloja karrika. Për 2 minuta. Okej, okay, për 2 minuta dhe i sa t'vjen te, na kush te palojnë pak ma mirë s'to kjerë, te lojnë a kejt gajtë shumë fenomenal, edhe që t'kerë përda shka me shku njerë dhe i pushtë se dëna milon qëto. Vesh parkaj që ato, zakonisht kam qef për matë mollit dhe matë voglit, për ti për një qështë mish. Jeso probleme bojnë edhe ato. Që të zakonisht pilojnë a këto kontat e benzinës. Ash vesh i kini mësu, kusha ka i për cilë vetit, i kini mësu këto sene. Kësa jere si këmë ranis që është mirë, për sa më nëci. Me bo me lyp që ka që shumë kaprolla nuk dolin. Sa he ka rrë kështë ta që? 5, para ftyre. Hajde, veç ty për të presim, stash. Erda, këshire veç këshire hymjen teme. Hajde, qëfar hymje për bërën? Këshire spektakulare. Veç e ka nisë me më ka vlogë e farë. A kem rria burë se mejta të këshirë? A po, këshirë këshirë të. Zhurë me bëtani. Ma, prejt për ishtë. Në ekran temin ke këshirë në shilë njëherë. Ku je o burë? A ti sa login e kom, halos komi. A ti që shke këshirë në shilë në ekran temin, se ki din. O, sa fart i ke morë, drut. Që nubi, pa më si rak që të në të i... Ku ndesht ashtë të i parku mirë? Hajtë se pas ke prishën, vesh një është atë. Që atë të gjenë. O, bre, se so problem, më se parku aty se largë i kem drut. Hajde këta. U, jep janë njerë metalin tja qëtë të në. Para më në lullat lupin metal, nuk ofër të lëgji. Ako. Okay. A më po se i kanë edhe këto saksia, për në është ato përdori në i farë metalë. Po, të neqës i kanë. Saksia në lullë. La marinë e kanë. Saksia. Ajde veni mani me këtë druzit. Po të fshi i kanë druë e burën. Ma shumë se e gardë i kanë morë. Shumë e burë për morin druë. Që kjo s'pas ka konkrit. Ka dhejt për morin. Ku e ke lonë metalin? E kryti me metal graniti. U hi për fundi që atje. A jena në regullë. Thëm dhe prej ku e me qitë, po ju se vrejni se... Ako marë ta mam, ndru. A e ke marë ta mam? Ta mam. Hajde, shtë dru. E, kry, fix është. Edhe ne ndërtim tjetër gina me bo qëtash, ishkan qëtë tash. Mira.
Okej, okay, çto dru, shka pa, shka pa alaj dikosh te blet. Çani me çito? Kush, hajde te blet është ai vani, jo, rre kush me mujt këta. Shka te mam, ose hajde shka te kush. Shka shka kush se unë kesh atje me blet, hajde. Ku është kjo drita? Kjo drita, çto ja shesëm një drit. Do të shkojmë me këtë që tronon. Me çë dhe ai. Ata prishin shpinë granit vetëm një. Ha? Vesh me një mujt me prish shpinë. Jo, jo, ti shpinë s'pe prish, çe shkelma. Okay. A nuk ka bo atë. Pra ma atë metal që atë. O e, na mure metalin, a? Par idioti. Ma le vish fak. Ka drut më s'pi vyn. Ja, vish 4 metal bilir kell, shë? Mu kur gjo s'm vyn. Hajde këta. E ish vëlla. Ti? Okej. Okay. A mi e shë të? Unë e shë atë e në ole. Okej, okay. Edhe një është të ndjodh, vish dhët me për 7 mirë, mu i shumë drejt. A është drejt? Drejta, valo, vesh jo si e tjetra. Knej s'po bëj ka me qit. A, që s'ban knej, edhe këtë dhët me i pra. Ja, heqe, ja. Ku më nësh me këshur që ato? Kan. Me dhët. Shqe qësë libri me qka qitet libri? E lojna vish njo njerë, nash ta bëll del. Me bë, me bë. Jo, me tap ta e ki bëll, co avita me bë. Po be. Ja, me bë kena dy në forest. Me lo që të edhe metalin të boft. Që të felshojna. Na vina her tjetër. Edhe kryetëm edhe një pjesë dekorimit. Sot së shi këna punu diçka fort që bjen sy. Po në tardhme në këne me po. Kur t'ja bëjmë këtu serrat e ato tjerat ko më do kë fantazi. Edhe e qelëm një pjesë tre të burrit që se këna po sesh. Hajde shkoj minimojmë kushës me qato edhe shkoj na me flejt. Me dru. E kryva? Po. Okej, okay. Ishte parkoj. Prune këtu parku. Edhe le ato domas, mësi le kopën. Kuri, pao. Qështë, tja tronon më rëpëdu me shku. A din pëse nuk po bo në granit me qitë këtu drite? U glisht diqka. Jo, lullet, lullet. Jo, jo, sa bej lullet, pakon lullet hitz bëjka. Ma mësi jek, mësi jek. Mësi prek më shumë. A qështë në tok një po bëjka, që dhe? Në tok? Jo, bre se doko të që dhe të shumë. Nër lullet, a? Nër lullet ishko në interesant. O, tja, jo qëkjo se pata si idevesh. A dhe që kjo s'o kje që që... A jo se s'po bëndi shka, nuk po bëndi. Po ka glisht di shka është të që kjo pjesë. A dhe di shka është e glisht kjo pjesë. Hajde, hajde, lej par... Jo, jo, jo atje kush, jo atje. Ja, hajde këshurri për fartin parku. Ani lej, nja dy kjerë e më në shmilon, këto po... Bani si barabart. Mësi shte fell, se taj si shohëm heq. Okej, okay, edhe... Me shika që unë i tha mësë është i fell këmë po. O dakshin onash ma fartë o dakshin. Hajte më mësë i këshirë onash. Mira, po mdo këtë me që këna pos me bo për sot e krytën. E këna bo një pjesë me rullin ja 5 minuta aso dollë. Edhe këna bo punën që e bënëm qëtë. Ta shvish përshkaj peruj lojen edhe e kena që të save gajshëm për video në rollës. Ose për kur del update-i. E shumë ta shqysh vendosim. Kështu që fander që këni shqyr këtë video, fander që këni najdi në fund. Mos pritani me bo like, mos pritani domethën me bo like se ndihmani shumë. Kur dashë e bani like e ndihmani videon më shpërndo më shumë, kështu që kur mos pritani nëse veç ju ka pëlqyer fjalë. Tung tung. Bye bye. Bye bye.